Ushtrimi 22. Njëso integralin e 2x plus 1 për mbi x në katror dhe x. Për të njësuar integralin e pacaktuar të një funksioni, përdori fillimisht vetit e ti, me që se kemi shumën e dy funksioneve, integralin dahet si shumë dy integralesh. Për do kishim integralin e 2x dhe x-it plus integralin e 1 për mbi x në katror dhe x-it ose dx më falni për mbi x në katror. Po ashtu, nga vetit e integralit konstante, dalin para shenjës e integralit. Atër dyshit del para dhe mbetet integrali i x dhe x-it, plus integrali i dx për mbi x-it në katror. Integralet që kemi përftuar tani janë integrale tabele. Integrali i x dhe x-it është i barabart me x në katror për mbi 2, pasi është integrali formës integrali x në fushë alfa dx, i cili është i barabart me x në fushë alfa plus 1 për mbi alfa plus 1 plus konstantën e integralit c. Pra, fushia e x-it rritet me 1 dhe pjestohet po me atë fushi. Në fushin e x-it këtu e kemi 1, nga 1 bëhet 2 dhe pjestohet po me 2. Plus, konstantën c vendosim në fund të integralit. Integrali dx mbi x në katror është integral tabele dhe është i barabart me minus 1 për mbi x. Dhe në fund shtojmë konstantën e integralit c. Ti shtojmë dyshin me dyshin dhe integrali në mbetet x në katror minus 1 për mbi x plus konstantën c.